adrenalina sa vjen erite. Të bli për vendosë për shetën për para. Gara bëhet që gjithmonë e më e fort. Artistët po japin më të mirë në tyre. Për të parë The Voice of Albania nga afër, biletat i gjeni tek studiot e Top Channel në Kashar ose tek Piramida. Për të parë performanca të tjera nga ky edicioni The Voice, klikoni këtu.